Ne quaj koncerti që mblodhi artistët që gjuhë të përbashkët kanë talentin e muzikën, gjë që dëshmojnë se të gjithë mund të jemi njësoj. Një koncert krejt ndryshe u mbajt në amfiteatrin e Tiranës. Muzika qytetare erdhi në interpretimin e artistëve me aftësi të veçanta, të cilët skenën e ndanë me emrat e njohur të muzikës shqiptare. Mungesa e shikimit nuk i ka penguar që të zhvillojnë talentin e tyre dhe t'i tregojnë publikut se muzika te i kalon çdo kufizim. Dy motrat, Alda dhe Blerina Shalari, shoqërojnë njëra tjetrën në skenë, njëra në piano e tjetra interpreton këngë të përzgjedhura. Sot më shumë dëshmita ti je. Për afro 2 orë, ky koncert mbajti mbërthyer publikun kryeqytetas, duke i dhënë mundësinë të shijojë një mbrëmje ndryshe. Krahas këtyre artistëve, interpretuan edhe emrat e njohur si Bojken Lako, Armando Klogjeri, të cilët mbështetën talentin e këtyre të rinjve. Lajmi më i shpejt në celularin tënd.